Një ngjarje shumë e rëndë duket se ka ndodhur në Maliq, bëhet fjalë për një abuzim seksual nga një 43 vjeçar ndaj një 16 vjeçare. Duket se historiku fillon që 4 vite më parë, ashtu siç ka ngritur dhe akuzat e saj e mitura së bashku me familjarët në mbështetje në këtë denoncim, bëhet fjalë për personazhin në kërkim Edison Shemen, 43 vjeçarin i cili është arratisur, ndërsa familjarët e tij mohojnë ngjarjen dhe nga ana tjetër të afërmit e të miturës kërkojnë dhe nimin e ti. Ne kemi patur mundësin që të marim një prononcim nga familjarët e të dyshuarit Edison Sheme, por më parë të doja të prezentoja Ilir Robaj, ekspertin mjeku ligjor, mirë se vjen doktor, kënaqësi që të kam për diskutuar pak për këtë fenomen, do tjetë edhe Gjensil Shkëmbi, i cili ka marrë intervistat ekskluzive që do të kemi në pjesën e parë të programit People. Atëherë, e nisim direkt me këto intervista edhe rikthehemi për t'i komentuar. E nderuar, ju jeni bashkëshortja e? Edisonit. Çfarë ka ndodhur? Bashkëshorti juaj akuzohet se ka kryer marrëdhënie seksuale, ka abuzuar seksualisht një vajzë prej 4 vitesh, një vajzë të mitur. Është e vërtet? Për mua jo, nuk është as pak e vërtet, me sa e njoh bashkëshortin tim, është i rregullt. Një familjar shumë i rregullt. Për mua janë shpifje. Nuk di se ku duan të dalin. Është e gjitha shpifje. Përse shpifje? Çfarë duan të përfitojnë ata? Në fakt, vjen shpifje nga njerëz të tjerë, nga kryeplaku i fshatit. Edisoni ka patur shere? Po, ka pasur shere më përpara. Atë ditë kam pasur gjyq bashk dhe nuk arriti ta bënte. Gjyqi u mbyll, përfituan atë që deshën dhe e lanë Edisoni me njëllë të zezë që nuk e ka as pak. Në fakt, thuhet se Edisoni ka njohje me familjen dhe ka hyrje dalje? Po, njohje kemi, bashk fshatar, po hyrje dalje në shpi, jo. Atje, në magazina ku shkomin, po, vajzat vinin, luanin me fëmijët e mi. Nuk kam parë asë edhe një lloj gjëje. Vajza e vogël luan dhe me fëmijët? Që të dyja vajzat e zotris, jo vetë me vogla. Luanin me fëmijët e mi. Ke komunikuar me vajzën e mitur, me familjarë? Jo, fare, asë njerë. Thjesht kam pasur një mirëmëngjes si jeni, po të komunikuar tani jo. Era e fundit që ke folur me Edisonin, çfarë të ka thënë? Ka qenë atë ditë, më tha që më kanë akuzuar, kaq dhe më fare. Zdim çfarë bëhet. Ju mendoni që kjo është gjitha gënjeshtër. Dhe bejthirje vajzave në fakt janë të vogla, mos njollosin emrin e tyre për lek, të ruajnë dignitetin dhe nderin. Do i ndje kjo në ku do që të jenë, nuk shpëtojnë. Mua më kanë, mund të them që më kanë shkatruar, po unë e kam familjen, do të arregulloj për sëri, pa ato qëfar do bëjnë. Ok, mirë, rikthehemi, ishte në fakt bashkëshortja Edison Shemes, ajo që ka folur duke i, ndoshta duke i hedhur poshtë këto akuza, si të pa vërteta. Do ndalemi pak për arsyet me Gjensil Shkëmbin. Gjensil, të lutem, na bëj një sqarim në lidhje me këtë intervistë me bashkëshorten e Edison Shemes. Çfarë ka ndodhur? Përse thot që është bërë një proces gjyqësor? Për çfarë procesi gjyqësor bëhet fjalë? Flori, fillimisht do më lejosh të bëj shkurtimisht një rezume të asaj çka akuzohet dhe çka është akuzuar zyrtarisht nga Drejtoria Vendore Policisë Korçës dhe Prokuroria. Edison Shemo, 43 vjeçari, është akuzuar zyrtarisht nga ana e policisë dhe prokurorisë së Korçës se ka abuzuar seksualisht me një të mitur. Ndërko, burime nga policia bëjnë me dije se deklarata e të miturës në prani të prinderve dhe psikologve shprehet se ajo është abuzuar seksualisht nga mosha 12 deri në moshën 16 vjeçare. Nuk ka folur deri në këto momente sepse ka patur frikë, të paktën kështu ka thënë ajo në deklaratën e saj, ndërkohë që vetëm ditët e fundit ajo ka marrë guximin për të folur përpara prinderve dhe përpara psikologve. Kjo është paktën ajo pjesa zyrtare që ka akuzohet dhe deklarata. Ndërkohë nga ana tjetër, mëngjesin e sotëm kam intervistuar dajen e Edison Sheme, i cili i përjashton gjithë akuzat dhe thotë se dipi i tij kurse si nuk mund të bëjë diçka të tillë. Kam intervistuar bashkëshorten siç e ndoqët, e cila thotë se ai është një familjar i mirë dhe hedh akuzat se këto janë shpifje akuzuar kryeplakun e fshatit Sheqeras. Përse? Sepse bashkëshorti i saj, Edison Sheme, ka patur një sherë për para disa muajsh me kryeplakun e fshatit Sheqeras për një parkim makine. Duke përfunduar kështu, duke u zënë me grushta, duke shkuar në polici e duke përfunduar çështja në gjykat. Bashkëshortja e tij, e cila nuk ka planuar të identifikohet, është marrë intervista ashtu siç ju e pat, thotë se
Kryeplaku i shatit ka paguar apo ka mashtruar pikërisht këtë familje të sëmiturës për të bërë këtë deklaratës të tillë për të akmar ndaj bashkëshortit të saj Edison Sheme. Nga anë tjetër, unë pa tjetër kam quar, nuk e di kur e kini ju momentin e dur për të dhënë dhe intervistën e nënës së Edison Sheme, e cila paka shumë thot të njëjtë gjë, ajo pa tjetër që nuk pranon. Jo, po dua që të bëhet një sqarim, pra për të bërë një sqarim, përpara se të bëjmë referim se çfarë ka thënë ajo, se do kemi mundësinë që ta ndjekim gjithë intervistën e plot. Të lutem, më bëj një përmbledhje me çfarë merrej Edison Sheme. Dhe nuk e kuptova mirëfilli nga intervista, sepse ka shumë pikë pyetje aty, pyetje të cilat do duhet ja kishim marr zonjës. Ata njiheshin sepse ishin fqinj, po ndërkohë nga ana tjetër fëmijët e zonjës luanin me fëmijët, pra me vajzën e cila është akuzuesja në këtë rast. Po. Edison, atëherë më lejo të sqaroj. Edison Sheme jeton në fshatin Barç të bashkisë së Korçës. Ai është me origjinë nga fshati Sheqeras, aty ku ka dhe një biznes të vetin, punon si saldator në krijimin e dyerve, penxhereve, dritareve të drua aluminit. Në këtë lloj forme, jati i vajzës së mitur dhe Edisoni janë miq, sepse kanë punuar së bashku. Në këtë lloj forme, bashkëshorti a thotë se fëmijët e duke përfshirë të miturën dhe motrën e së miturës, thotë se shkonin dhe luanin afër magazinës së Edison Sheme bashkë me fëmijët e Edison Sheme. Në këtë lloj forme duhet të sqarojmë se ata kanë një miqësi me njëri tjetrin, jo një miqësi familjare, por një miqësi që Edison Sheme me babain e të miturës. Kjo është njohja e vetme që ata kanë. E qartë, pra kjo është e vetmja njohje që kanë ata si dy familje me njëra tjetrën. Në një farë forme i ka lidhur puna, ndoshta edhe biznesi, nëse do ta interpretonim kështu. Eksaktësisht, unë jam me informacionet që kam, sepse thatë që ka disa pikë pyetje, jam i gatshëm të përgjigje me gjithë informacionet që kam. Ok, dakord. Në këtë pikë, deri në këtë pikë jemi. Edisoni sot është në kërkim. Përse është larguar ai? Pra cila, se ky është një koment që unë do doja në fakt ta dinim edhe për shkak të bashkëshortes. Nëse ajo është e bindur që Edisoni nuk është fajtor në këtë ngjarje, përse është larguar ai? Përse është në kërkim sot nga policia? Atër, e ka thënë një moment një intervist në fakt, se ka komunikuar me Edisonin për para ditën e djeshme, atëherë kur ishte edhe gjyqi me krye plakun, fjalët e fundit të bashkëshortit të saj kanë qënë se po ma akuzojnë padrejtësisht dhe po largohem. Me sa duket, a i mbase ka ditur diçka, ka gjuar diçka rreth kësaj akuze, dhe mëngjesin e ditës së djeshme është larguar me njëherë nga fshati i ti, pra jeton në Barç dhe është larguar me njëherë nga fshati i ti, duke thënë këto fjalët fundit të bashkëshortes. Syja pse ka vendosur që përgohet dhe të mos përballet me akuzat, normalisht që askush nuk i di mbase as edhe bashkësortja, sepse varet çfarë mendon Edison Sheme, por gjithmonë jemi në akuzat të ngritura nga dyja palët. Kemi të bëjmë me dy palë. Kemi një palë e cila thotë se është abuzuar seksualisht e mitura, dhe nga një tjetër kemi familjarët e Edison Sheme, të cilët i rrëzojnë poshtë këto akuza. E kuptoj. Ndërkohë nga ana tjetër, ka patur ndonjëherë kërkesa financiare nga ana e familjes së të miturës në këtë rast, pra nëse gruaja i akuzon për para, a ka patur në një historik të til, a i kanë ndimuar në njëherë këta familjarët e Edison Shemes, financiarisht familjarët e sëmiturës? Në dienin time jo, por duhet kuptuar edhe konteksti se në cilin e tha, ajo akuzon kryeplakun e fshatit Sheqera se mund të ketë paguar pikërisht këtë familje për të dhënë një deklaratë të rem. Në rast se normalisht do të kishin dhënë para ose do ishin kërkuar para nga ana e familjarëve të miturës, ishte ajo do e shprehte me një herë atë, sepse bëhet fjala për shantazhe e të tjera, por deri në këtë moment asnjëherë nuk e ka përmendur se pikërisht familja Edison Sheme u është kërkuar apo i kanë dhënë lek familjes së të miturës, por ka thënë një diçka specifike se mos shisni erin tuaj sepse jeni shumë të vogla për para, duke akuzuar Plakun e fshatit Sheqeras se mund të ketë paguar për qartë, pra, e kuptoj atë. Një deklaratë e kuptoj atë, po ne nuk e njohim të miturës. E kuptoj, por nuk doja të doja të kuptoja më shumë historikun, pra historiku, ky kryeplaku i cili paguan, ka një lidhje familjare me familjen e viktimës, sepse nuk është edhe akuzë vogël të thuash që kryeplaku ka paguar të miturën për të shkuar edhe për të bërë një denoncim. Pra edhe kjo është një akuzë rënd, nuk është një akuzë fort e lehtë. Patjetër, unë prandaj
Ke shumë drejt, Lori, prandaj ti po vendos të jemi edhe shumë i kujdesshëm me fjalët, gjithmonë i referohem burimeve dhe fjalëve të cilët thon qoftë njëra palë dhe njëra tjetër, nuk ka un kryeplakun e shatit e kam ta në mëngjes. Në fakt, për qenë sinqert, nuk e kam ditur sherin dhe debatin me tyre, por normalisht në çdo fshat që shkojmë, parimi i gazetarëve, akuzën, parimi i gazetarëve është që të marrin informacione zyrtare dhe normalisht kur je brenda një fshati do të pyesësh parën e fshatit i cili është kryeplaku, i cili nuk ka pranuar. Duhet jemi sinqert dhe me të. Ai është prehur jashtë kamerave, nuk jap asnjë lloj interviste për ju, sepse un kam qenë në një konflikt me Edison Shemen dhe do duket sikur un ja bëj kastile. Për qenë sincer dhe i drejt edhe me të, këto kanë qenë fjalët e tij kur unë kam një intervistë për të më sqaruar rreth gjithçka që ai dinte, normalisht kur flas për policia, ka një burokraci, ka diçka ron kryeplakët kur shkon edhe bën kontrole, ditën e dieshme ata kanë shkuar në magazin bashkë me shërbimin servikës të bashkisë së Maliqit dhe normalisht është lajmëruar dhe kryeplaku, por mëngjesin e sotëm kur unë në fshatin Sheqera si kam kërkuar kryeplakut një intervistë dhe ai është prehur tekstualisht se nuk jap intervistë sepse unë jam në konflikt me këtë person. Pozitat pikërisht Edison Shemes. Ok, mirë, do të shkojmë tek Mirjeta Sheme. Doktor, do më lejosh, ti dëgjojmë gjitha intervistat edhe më pas bëjmë komentin. Mirjeta Sheme është nëna Edison Shemes. Ajo gjithashtu ka dhënë një intervist ekskluzive për Euronews Albanian, për ta patur edhe për ta diskutuar në këto momente me Gjensil Shkëmbin. E ndjekim. Kur pas kërka 4 vite, ajo fëmijë, gjësh më sot qarë beri nëna e babaj. 4 vite, unë të jenë të kemë vajzën time, edhe për 4 vite të heshtë edhe të dalë të ashik, kjo është vetëm një, nuk e di se si kanë berë punë, i natja, nuk e di që kanë berë. Të juhe, me ndoni që djali juaj, nuk e ka kryrë të të brinë? Nuk e ka kryrë e japë me këshu, me firme, me të tëra, se djali tërë ditë në punë, me fëmijit, me shtëpi, me punë të orë, sa s'ka ku dvejme. E shikoni edhe vetë edhe gjendjen si eshte, krate ati e kanë berë. Po të ishte asaj rrugë, nuk kështë e berë tërë këtë. Qëfar lidhje kështë djali juaj me familjen e të mindurës, e vajzës vogël? Qarë lidhje, asgjë lidhje s'kemi ne dhe fshatarë, i jati vinë të regulon të zetorë qarë kishte që vinë të regulon të aty në punë tia. S'kishim në lidhje hyrje dalje në shpijë. S'kemi asë më kanë në erdhur, asë më kanë vajtur. S'kemi i jetar. Po, ka patur një shërë me kryeplakun e fshatit, edhe pse s'u bëmë për para kjo me që pas kërka 4 vitë kjo punë, po u besot edhe par dhije që kishte gjyqin djali me kryeplakun e fshatit. Edhe një kërcënimja kishte bërë djalit a ju. Djali juaj është kërcënuar? Po, e kishte kërcënuar a ju. Mos e mbyll gjyqin, pa ta shikoshti që do të bëju. Djali juaj është aratisur? Nuk e di ku është. Unë e dërgova në gjyqë, që kishte gjyqë me kryeplakun, zdigje. Po me familjen e vajzës së mitur, kini folur? Nuk kam folur unë me familjen. Kush ka folur? Ka folur djali tim. Dhe? Jo ky, djali tjetër. Pra, vazhdojnë edhe nëna nuk e beson në fakt akuzën edhe ngjarjen ndaj Edison Shemes të birit të saj, duket se i vetmi person që ka folur nga familia është djali tjetër, pra vllai i Edisonit, megjithatë, për të bërë një sqarim Gjensil në këtë pikë. E rëndësishme atëherë që ta përmendim edhe një herë. Akuza është ngritur këto 2 ditë, pra ndërkohë që ka qenë një tjetër seancë e radhës së kryeplakut, pra kjo është lidhja që gjejnë familjarët me kryeplakun edhe me të miturën, me familjen e të miturës? E ke kuptuar mirë. Eksaktësisht. E ke kuptuar shumë mirë. Ashtu është. Ndërkohë, po. Përpara dy ditësh ishte seanca gjyqësore, ndërkohë që akuza u krye mëngjesin e ditës së dieshme. Ndërkohë, përpara se ta diskutoj pak me doktorin edhe të kemi edhe komentin e dajës Edison Shemes të akuzuarit në këtë rast. Emitura në çbaza e ka bazuar rrëfimin e saj. Pra, në momentin që ja ka thënë familjarëve dhe kanë shkuar për të bërë denoncimin, a ka patur një bazë tjetër përveç se raportit mjeko-ligjor që do të diskutojmë pak me doktorin? Po,
doktori mund ta shpjegoj më mirë, por nuk besoj se raporti mikoligjor mund të dalë brenda ditës, ndaj në fakt ajo besoj se kërkon 3 apo 4 ditë mbase edhe më tepër. Pyetje e vështirë kjo Flori, sepse i takon më tepër policisë dhe prokurorisë për të thënë se ku u bazuan për të ngritur më njëherë akuzën, sepse nuk po bëj avokatin as kujt, por kushdo mund dalë dhe mund thotë që unë jam abuzuar seksualisht. Po, megjithatë Xhensil, është folur për rastin e fundit, është folur për rastin e fundit në këtë 4 vjeçar sa kohë ka që nga denoncimi deri në abuzimin e fundit seksual. Po, është diçka e paqartë, sepse nëse do të kishte, pra në rast se kemi prova, në rast se kemi një filmim, diçka, një mesazh nga ana Edison Shemes ndaj të miturës, sepse normalisht ajo nuk është më vajzë e vogël. Akuzohet që nga mosha 12 vjeçare deri moshën 16 vjeçare, ka një telefon dhe zakonisht abuzuesit seksual minimumi ka duhet të ketë dërguar një mesazh dhe përveç deklaratës së saj në polici, nuk ka asnjë bazë tjetër, një provë, një fakt që të jetë dorëzuar policisë si fakt mbështetës për akuzën, mirë thash, ndaj Edison Shemes. Një gjë vlen theksohet është se martiritet i Korçës ka qenë shumë i rezervuar me këtë rast. Po? Ka shkuar ditën e dieshme policia në pranitë psikologut të prindërve për të bërë një këqyrje tek ginekologu. Përsëri e them që mjeku aty mund ta konfirmojë në rast se duhet kryer kështu apo jo, por ginekologu ka qenë shumë i rezervuar. Unë kam tentuar disa herë komunikime të zyrtar për të kuptuar, qoftë edhe me shikim të parë në rast se vajza është e prekur apo jo, nuk e di nëse i përdor po i përdor termat e dur, ju kërkoj ndjes. Por ai është shprehur se fjalën e fundit, konkluzionin e fundit do e thot mjekësia ligjore. Pra, për të bërë konkretisht pyetjen edhe për ta përfunduar. Përveç një deklaratë Flori, nuk kemi asnjë argument tjetër, fakt tjetër të vendosur mbi tryezën e prokurorisë apo policisë, të paktën që ne gazetarët ta dim. E qartë. Mirë. Atëherë më qëndro pak aty Xhensil sepse ende s'kemi dhënë intervistën e dajës së Edison Shemes. Doktor, me që jemi tek këto moment. Pra, duket se ka shkuar në, pra, është bërë një vizit tek ginekologu, në këto raste, nuk është hera e parë që ne prekim temat të tila së bashku, po çfarë ndodh si hap në raportin mjekoligjar? Në këto raste, duhet kryet e qytetat ekspertimi mjekoligjar, nga ekspertët mjekoligjar, profesionist, sepse këto janë raste delikate, dhe është kompetencë absolute mjekësisë ligjore, ekspertëve mjekoligjar në këto raste, krye aktin ekspertimi mjekoligjor dhe të kthej përgjigje të gjitha pyetjet që i parashtrohen në vendimin për kryen ekspertimin mjekoligjor. Mesa jam njëtu për rastin, vetë fjalë që kanë filluar marrëdhëniet në një moshë të mitur dhe kodi penal në dhjenin time 178 në një ka dënime tashme për këto raste. Patjetër. Dhe thën këtë në këtë rast nëse prokuroria, pra organet hetimore kanë drejtuar pyetje duhur ekspertit, se kjo është një pjesë e veçantë. Që fillojnë që nga vizita e padrices, nëse ka arritur atë që është pjekuria seksuale, nëse ka shenja dhune, nëse është e defloruar, nëse po sa është i vjetër apo aktual deflorimi, dhe në rrasë është dhe 7 zanë, sepse të që i vëmendin që ka shkua për vizita mjeku gjinekolog, ose gjinekolog, pra janë një sër pyetje që mund t'i ketë lektuar organi prokurorisë. A pse mund të ngrihet dyshime fakti që ka një vizitë tek mjeku ginekolog? Nëse dëgjova gazetarin tuaj që e ka shkuar, domethënë, po domethënë të gjitha këtyre pyetjeve është ekspert mjekoligjor që duhet të kthej përgjigje në mënyrë korrekte. Është qartë. Dhe thënë këto duhen sqaruar të gjitha këto. Prandaj them që ekspertimi mjekoligjor është i domosdoshëm dhe i jep me siguri përgjigje pyetjeve që i parashtrohen në këtë rast. E kuptoj, pra ka një sër pyetje që grupi hetimor i ngre dhe eksperti mjekoligjor duhet që t'i jap një përgjigje. Po, deri në sa kohë nëse ka ndodhur ky abuzim kuptohet nga eksperti mjekoligjor? Sa është afati për të kuptuar sepse po ato që quhen marrëdhënie seksuale duhet që kuptojnë të kur janë deri në 48-72 orë nga momenti vizitës, se më tej pasaj edhe ato që quhen shenjat e një marrëdhënie seksuale, ku përfshihen ekimozat në organin intim, ato ekimozat që mund të lënë shenjat ose kapjet me duar, ose kafshimet erotike të tjera, pra një sëri shenjë që ngelen në trupin e padicës, ose
e viktimës, që pretendon që ka marrëdhënie seksuale, ato janë të freskët dhe konstatojnë nga eksperti mjekologjik. Gjithashtu mund të konstatojë edhe sekrecione seksuale maskullore në organin seksual femëror që i marr ato me një tampon. Kjo ndodh deri në 72 orë, mbas 72 orëve bëhet e vështirë. E vështirë bëhet në kuptimin e atyre që quhen shenjat e freskëta të penetrimit, të penetrimit. Kurse ato që shenjat e dhunës ngelen deri në 3 deri 4 javë. Ato që quhen shenjat mbi lëkurë, shenjat e kafshime, shenjat e që ngelen domethënë nga marrëdhënieve. Ajo që duhet thoshja është që në këtë rast jam i sigurt që eksperti ose ekspertët që ta kryejnë të ekspertim do sqarojnë që kemi deflorim dhe është i hershëm apo i vonshëm. Pra, duhet sqaruar sepse në këtë rast pretendimi për 4 deri në 6 4 vite. 4 vite, po 12 deri në 16. 12 deri në 16 vjeç, por ne nuk e dim se sa është mosha aktuale e padicës. 16 është në këtë moment. Atëherë deflorimi në atë moshë është le shenjat e saj dhe kemi ato që quhen shenjat e deflorimit të vonshëm, të cilën dhe karakteristike sepse ngelen. Dhe këtu i sqaron ekspertët. Nëse është bërë një abuzim seksual, pra është janë kryer marrëdhënie seksuale në këto 4 vite tek një paciente, nëse mund ta quajmë kështu, ose një padice e cila ka një moshë të mbitur, deflorimi bie më shumë në sy edhe kjo tregon në një farë forme nëse ka pasur një abuzim seksual vazhdueshëm. Po, dhe forma që konstatohet nga eksperti përcakton nëse është i vonshëm, do me thonë i hershëm, po themi një. E dalon dhe kohën. E dalon kohën, jo exakt, jo exakt, po nëse është aktual, periudën. Apo është i vonshëm. I vonshëm përshirë me muaj dhe me vitin para, se nuk mund të daloj më të përse kaq. E qartë. Por, i dashur Flori, në këto raste duhet nuk është e ekspertia mjekologjore jep përgjigje gjithë pyetjeve që parashkruan nga organet etimore në kuptimin e gjerë të fjalës, por në këtë rast konstaton tek trupi i padicës, sepse është janë raste shumë delikate, duhet të them eksperjenca që kam. Dua të të pyes pak për eksperjencën. I ndan një buzë, një fije holl, atë që quhet marrëdhënie seksuale, dhe ai quhet simulim seksual. Simulim do thotë që nuk do të thonë mund të akuzohet një person tjetër, ndërkohë që marrëdhënia ka kryer me një tjetër person dhe këto duhet të sqarojë organi i prokurorisë dhe i policisë. Në gjithë këtë eksperiencën tuaj, doktor, sa e vështirë është, ju keni qenë në procese të ndryshme. Është vënë re shpesh që përveç se marrëdhënieve seksuale nuk e di nëse keni qenë prezent në këtë fazë hetimor, po ndonjëherë si mjek ekspert mjekologjor edhe mund të interesoheni. Ka gjithmonë një komunikim mes abuzuesit dhe viktimës nëse bëhet fjalë për një raport të tillë 4 vjeçar? Por ne flasim për një moshë të mitur dhe marrëdhënie seksuale me të miturit, prandaj kodi penal është i ka nga 7 deri në 15 vite, sepse nuk ka arritur akoma pjekurinë minimale që duhet të ketë 14 vjeç. Ne flasim për 12 vjeç në këtë rast. Jam dakord. Jo, kur flas si mund të ketë një komunikim me një fëmijë që nuk ka arritur akoma minimumi 14 vjeç. E kuptoj. Dhe thënë këta, ata mundet të ketë komunikim, patjetër mund të ketë komunikim sepse rrjetet sociale dhe gjitha këto, por është shumë e vështirë. Kjo është një pyetje që është më shumë për ata që janë në pjesën sociale, psikologët, që i shoqërojnë gjithmonë në këto raste në padisë, sepse janë në mosh gjatë. Që bëhet më e vështirë. Okej, mirë, do të shkojmë tani në këtë moment të regjia, ndërkohë që kemi dhe Xhensilin paralelisht në lidhje, do të shkojmë në këtë moment tek kohë që ka dhënë Daja i Edison Shemos, edhe më pas do ta komentoj. Ne jepi vinte në punë, punonte, kishte hapur një punë këtu, puniste me këto Lamarina gjera kështu, bente profile gjera kështu. Po kur e morë dhe shlemin, e qëfar rëthanë? Unë mbrema në televizorit. Sa fëmi ka Edisoni? Edisoni ka një djalë në Greqi, me një grua të parë, ka edhe tre fëmi këtu. Katër fëmi? Katër fëmi. A kishin miqësi, familjet? Kishin, kishin. Shoqërore kështu, jo miqësore, shoqërore. Kishin yri dalje? Po, kishin yri dalje. Kishin yri dalje. Pra ai jeton të në Barç dhe punon të punon këtu. Në shoqëri. Po. Çfarë punon? Saldator? Saldator kështu, me profile punon. Dy herë penxhere gjëra kështu. Dyshon që ngjarja mund të jetë e vërtet? Jo, po. Ky me grua me të martuar me fëmijë, nuk dyshon. Nuk dyshon. Se sa është e vërtetë, ai e di pastaj. Nuk dyshoj, po se sa është e vërtet, ai e di, thot Daja e tij. Xhensil, po, në fakt ka qenë një intervistë që ne kemi dhënë edhe më parë në Euronews, po gjithashtu nga një tjetër familjar i cili mohohet ky rast.
Sot që flasim, ku është në monitorim nga psikologët, është një qendër sociale, është pranë familjarëve e mitura? Për të qenë sinqert, është e mbyllur në shtëpi, sepse unë kam shkuar për të folur jo me të miturën, por me nënën ose me tatin e saj, dhe dera ishte e mbyllur, banorët thanë se base për shkak të medias e cila ishte shumë e interesuar për këtë rast, po e fajsoj edhe vete në këtë rast, sure. Vajza ishte e mbyllur. Më par, ka shkuar në psikologu, në ginekologu, në prokurori, në polici dhe përsërit e psikologu. Pra, ka qenë brenda ditës së djeshme në disa institucione, me sa duket kjo mund të jetë rënduar edhe nga ana psikologjike, dhe nuk ka pranuar për të folur as me ta fërmit e saj, as me gazetarët e me askënd tjetër, përveç se normalisht policisë dhe prokurorisë. Dhe për këtë Gjensil, besoj e dëgjove pak doktorin derë në shtëpisë dhe nuk pranohet komentim. Besoj se dëgjove pak doktorin. Dha një koment në lidhje për vizitën e të miturës te ginekologu. Ka fjalë nëse e mitura është atë zënë apo jo? Jo, absolutisht që jo. Nuk bëhet fjala, në fakt, nuk bëhet fjala as për dhunë dhe as për shtatzani. Bëhet fjala thjesht për marrëdhënie seksuale pa dëshirën e saj, por pa përdorur dhunën. Pra, unë e njoh mirë kuadrin ligjor, sepse kjo nuk është era e parë, Flori, që ndodh kuadrin ligjor për sa i përket këtyre temave, sepse është era e 5 apo e 6 brenda një viti që unë dal vetëm për ju, për emisionin tuaj, për të tilla raste, dhe e kam studiuar dhe pavarësisht se çfarë do të ndodh, edhe në rast konfirmohet se ka kryer abuzim, ka kryer marrëdhënie seksuale, por pa dhunë, përsëri ai dënohet. Pra kuadri ligjor e përcakton se marrëdhënia seksuale nuk lejohet deri në moshën 15 vjeçare dhe lart. Në këtë lloj forme vajza nuk ka deklaruar në asnjë moment që është kryer dhunë, por dhunë fizike, por i është kryer dhunë psikologjike dhe është kryer marrëdhënie seksuale me të. Në çfarëdo lloj rasti më të mirë të ndodh, ai përsëri dënohet. Nga ana tjetër, nuk bëhet fjala një deklaratë që t'jetë specifikuar dhuna, e për t'jetë specifikuar qoftë edhe shtatzania. Ajo që ka ngjitur gjithmonë e pa mundur për ne gazetarët, për ta thënë është se asnjëherë nuk kemi marrë një informacion zyrtar nga ana e mjekësisë ligjore, sepse të tilla raste janë shumë të ndjeshme dhe në 99% të rasteve mjekësia ligjore nuk flet duke e lënë evazive për pjesën mediatike, deri në një moment të dytë kur prokuroria mbyll hetimet së bashku me gjykatën, atëherë kur lihet edhe të kuptohet në rast se pikërisht i akuzuari dënohet apo qoftë edhe shfaqsohet. Deri atëherë mirë, ne nuk e dimë ende, Gjensil, mundet që t'jetë bërë një vizitë tek ginekologu edhe mos jetë raportuar nëse ka dyshime të një shtatzanie. Eksperti rajonal ka kërkuar të ekspertizën ta bëjë me një mjek tjetër specialist të rast ginekolog ose ginekolog. Nuk përja shtojë fyrat. Eksperienca që i merë në institutin e kësi ligjore ka që ne i bënim dy ekspert, ekspertiza për kace, shoqyrë është edhe me fotografit për kace, sepse janë pjesë procedurës që i qojnë organit prokurorisë. Bashkëpunimi duhet jetë shumë i mirë dhe i shpejt në prokurorisë, sepse këto nuk janë raste që kërkojnë analizat të detajore, se si rrethanat e kësaj ngjarje janë që do përcaktoj atë që quhet vetëm deflorimin ose virgjërimin në gjuhën shqiptare. E kuptoj. Dhe më tej, sepse nuk kemi rast me marrëdhënie seksuale me dhunë, përdorimi dhunës ose siç e tha gazetari juaj. Mirë, po prap quhet marrëdhënie seksuale me një fëmitur. Më thash në 178 se dënimi është goxha. Do t'i prek. Doktor, me që jemi këtu, në vizitat tuaja me një viktim të abuzimit seksual, si është gjendja e tyre psikologjike? Po gjendja është gjithmonë e rënduar, aq më shumë kur flitet për një abuzim i kohë të gjatë, sepse një rast i vazhdueshëm, po. Flitet për një kohë rreth 4 vite, kështu që është gjendja është e rënduar dhe gjithmonë këto trajtohen nga psikologët, nga mjekët specialistë dhe në raste të veçanta i çojnë edhe në qendrat e trajtimit të viktimave të. Megjithatë, në të gjitha rastet që kanë marrëdhënie seksuale jashtë dëshirës, gjithmonë gjendja është e rënduar psikologjike. Absolutisht. Kushdo qoftë. Kushdo qoftë. Kushdo qoftë. Patjetër. Doktor, të falenderoj shumë, është gjithmonë shumë kënaqësi sa herë që bëjmë analiza bashkë, megjithëse mblidhemi gjithmonë për raste jo fort këndshme,
por kjo është puna edhe detyra jonë në fund të ditës. Faleminderit shumë, doktor. Ishim me Ilir Robaj, ndërkohë Gjensil Shkëmbi. Faleminderit për gjithë intervistat edhe ekskluzive që kishim sot në programin People me familjarët e Edison Shemes, të dyshuarit dhe të akuzuarit në këtë rast për abuzim seksual për 4 vite arresht ndaj një të miturë, e cila është në moshën 16 vjeçare, pra për një abuzim seksual 12 deri në moshën 16 vjeçare. 43 vjeçari sot është në kërkim, familjarët e mohojnë këtë rast, ndërkohë familjarët e të miturës kërkojnë arrestimin e tij. Pas pak do të ndalemi tek ish të burgosurit politik dhe historitë e tyre.